punojnësve të universiteteve të Shqipërisë SPUSH. Deklaron vijimin e protestave në mbështetje të peticionit të datës 30 gusht 2022 për kundrejt kryeministrit, ministrit të arsimit dhe të sporteve dhe rektorve të ILV-ve publike. Të dashur koleg, vetëm vijimi dhe qëndresa e përbashkët do të mundsoj vlerësimin e kthimit të dinjitetit dhe akademik të stafeve dhe universiteteve tona. Theksoj, nesër me datë 28 tetor 2022, ora 11 do të zhvillohet protest kombëtare në formën e bojkotit total. Përpara godinës së korpusit qendror të Universitetit Politeknik, pra aktualisht ku jemi, ku do të marrin pjesë të gjitha universitetet publike në rang kombëtar. Ftojmë gjithashtu edhe studentët që të japin mbështetje me prezencën e tyre. Le të jemi nesër të gjithë bashk në këtë hapësirë akademike, vetëm qëndresa dhe uniteti yni përbashkët i shoqëruar me argumentet e pakundështueshme të peticionit ton do të bëjnë të mundur arritjen e qëllimit ton që i kemi dhënë vetes. Kjo kaos nuk është vetëm në funksion të stafit akademik, stafit ndihmës akademik, administrativ dhe studentëve të ILV-ve publike, por synon zgjimin dhe ndërgjegjësimin e gjithë shoqërisë shqiptare për shqetësime të tilla ekzistenciale. Misioni ynë akademik vazhdon, protesta vazhdon, bojkoti vazhdon. Faleminderit.